260 civil izraelit masakruan militantët palestinez në festivalin e muzikës së Supernovës, pranë kibuc Reimit të gjendur në afërsi të Gazës. Pamjet shokuese të njerëzve që vrapojnë për të shpëtuar kokën mes plumbave në një fushë të hapur, ku luftëtarët e Hamasit nuk kursejnë breshërit ndaj tyre, e marrin dhe pengje, kanë bërë xhiron e botës si provë dhimbshme e tmerrit të përjetuar në terren. Disa prej tyre dëgjohet të thrasin ikni nga sytë këmbët, ndërsa të mbijetuar të masakrës që postuan video në rrjetet sociale, tregojnë se si u detyruan të fshihen në përshkure, nga ku pan viktimat të ekzekutoheshin njëri pas tjetrit. Ka edhe të mitur në mesin e 100 personave të marrë peng për të përdorur nga Hamasi si mburoja njerëzore. Nëna me fëmijë, si 33 vjeçaria Adi Vital Kaplon, janë tërhequr zvarr nga shtëpitë e tyre. Ndërsa një djalë vetëm 10 vjeç, Erez Calderon, i cili ndodhej në Niroz në jug të vendit, është marrë nga militantët në nënkërcënimin e armës. E motra e tij Gaja që jeton në Tel Aviv tregohet me ruar mesazhet që i dërgonte i vëllai: "Terroristët janë në dhomën time." Një makt ky që nuk po merr fund për banorët e zonave në jug të Izraelit, të cilët thonë se nuk din as si të veprojnë në këtë situatë. Në çdo sekond, i vetmi mendim që na vjen në kokë është se do të vdesim. Të shtënat nuk ndalonin, nuk dinim që të bënim, donim të dilnim në rrugë, por kishim frikë. Fëmijët qanin, nuk donin të dilnin, çfarë do që i thoja, kishin shumë frikë të dilnin jashtë. Mes personave të marrë peng nga luftëtarët e Hamasit besohet të jenë edhe dy britanik. Televizionet lokale transmetuan një mori lutjesh për ndihmë nga të afërmit e izraelitëve të marrë peng ose të zhdukur. Në Gaza, banorët u larguan ndërkohë nga shtëpitë pranë kufirit për të shpëtuar sulmimet e Izraelit, duke u shtyr më thellë brenda territorit pas paralajmërimeve në arabisht nga ushtria izraelite. Pjesa më e madhe e popullsisë atje u la në errësirë të shtunën në mbrëmje, pasi Izraeli ndërpreu energjinë elektrike dhe tha se nuk do të furnizonte më me energji, karburant apo mallra të tjera këtë territor. Hamasi megjithatë deklaroi se është përgatitur për një luftë të gjatë. Ne kemi marrë parasysh të gjitha mundësitë për fshirë luftën në çdo front, tha zëvendës kryetari i byros politike të Hamasit, Saleh al-Aruri, për televizionin Al Jazeera. Një zyrtar egjiptian u shpreh se Izraeli ka kërkuar ndihmë nga Kairo për të garantuar sigurinë e pengjeve dhe shtoi se shefi i inteligjencës egjiptiane ka kontaktuar tashmë me Hamasin dhe grupin më të vogël, por më radikal të Xhihadit Islamik, i cili gjithashtu mori pjesë në sulmin e së shtunës për të kërkuar informacione. Egjipti ka ndërmjetësuar shpesh mes dy palëve në të kaluarën.